Anaid Kaloti zbulon sërish sekretet të Cllevio Serbianos që pas probleme me ligjin pas sherrit të Noizit. Ai tregon se Cllevio është në burg dhe që ka pasur një përplasje edhe me prokurorin, të cilës i ka kërkuar llogari se pse do ta mbajë në burg. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kur ai doli me lejen e saj dhe nuk ka thyrë asnjë arrest shtëpie, më pas Anaid bën edhe një thirrje për Cllevion, që duhet të shfrytëzoj për mirë rastin që po jepet me anë të muzikës, duke qenë se muzikët e tij po dëgjohen shumë kohët e fundit.